Pas më shumë se 8 muaj shkandal në dritë fjalet e forta të bisedës dramatike ndërmjet ambasadorit Richard Grenell, të dërguarit special të presidentit Donald Trump për Kosovën me Albin Kurtin, kur dhe u vendos largimi i tij nga posti i kryeministrit të Kosovës, ka qenë Glauko Njufca numri 2 i vetëvendosjes që i ka bërë të ditur në intervistën për T7, ku dhe u përplas me Berat Buzhalën, por asnjë media qoftë edhe vetë Express nuk i ka potencuar. Grenell, mjaft lëri të lutem, nuk e njoh mirë historinë, por njoh mirë biznesin. Mirë, po ti duhet me u taku me Vučićin për të hequr reciprocitetin. Albini, më fal zoti Grenell, ne do ta shqyrtojmë këtë. Do të takohemi. Grenell, jo, s'ka ça me u taku. As do ta shqyrtoni hiç. Zotri, duhet heqush reciprocitetin me Serbin. Albini, po më fal mor zoti Grenell se s'është kështu puna. Ne kur u takuam para një muaji nuk më the kështu. Ti të më kishe thënë kur isha në Amerikë, e unë ja bëra të ditur Vučićit. E ty ai të paska ngarku shumë me këtë çështje. E pse ti po ju nënshtrohesh Vučićit? Më fal, po ne nuk mund të heqim njëherë këtë. Apo na jep një muaj kohë. Grenell, jo, nuk do t'ja pas një muaj kohë e as 24 minuta. Kurti, e po kështu më fal shumë, por s'mund të veproj, i kam duart e lidhura. Grenell më pas është ngritur pa i thënë as mirupafshim. Është ngjitur te zyra e Thatchit në presidencë dhe i ka kërkuar që të shkarkohet me njëherë Albin Kurti, gjë që ndodhi. Mundësinë e kandidimit të Bekim Jasharit si presidenti i Republikës së Kosovës. Pamfleti e ka trajtuar prej kohësh duke ngjallur mjaft interes në publik, por çuditërisht mediat e tjera në Prishtinë nuk i kanë dhënë zë këtij opsioni, siç ndodh shpesh, ku tezat e debatit publik më shumë hidhen nga lart sesa prodhohen në redaksi. Kreu i komunës së Skënderajt tha mbrëm se ata si familje janë të gatshëm të ofrohen si alternative mundshme për postin e kreut të shtetit. Bekimi, djali i Hamz Jasharit, tha se kandidatura më e përshtatshme për postin e kreut të shtetit do të ishte Murati, i biri i Rifat Jasharit, patriarkut aktual të kullës legjendare, jo vetëm të Kosovës, por në të gjithë trevat shqiptare. Qëndrimi i Bekimit tashmë e ka zyrtarizuar një opsion që siç duket është ai që traumatizon më pak skenën politike të Kosovës. Thjesht pyetja shtrohet nëse do të kryhet tani apo pas zgjedhjeve të reja të parakoshme. Kurdo që të ndodhte sipas të gjitha gjasave, është opcioni politik që nuk do të kundërshtohet të paktën hapur nga asnjë forcë politike. Si Ramushi ashtu edhe PDK e LDK nuk do të guxonin që të përballeshin me një refuzim për Jasharët. Murat apo Bekim Jashari, përfaqësojnë përveç trashëgimisë së vlerave të rezistencës së shqiptarëve, edhe një integritet personal në 20 vitet e periudhës pas çlirimit. Asnjëri prej pjesëtarëve të familjes Jashari nuk është involvuar në strukturat e pushtetit politik dhe ekzekutiv, por edhe kur ka ndodhur si në rastin e Bekimit, i cili u zgjodh kryetar komune në Skënderaj, nuk ka pasur asnjë përfolje apo akuza për abuzim apo korrupsion. Kryetari i OVLUÇK-s, Hysni Gucati, është paraqitur sot para gjykatës speciale për herë të parë pas konfirmimit të akt akuzës. Ai është deklaruar i pafajshëm në të gjitha pikat e akt akuzës dhe ka thënë se është invalid i luftës së UÇK-s dhe se ka luftuar për mbrojtjen e vendit. Para speciales doli sot edhe ish kreu i UÇK-s Nesim Haradinaj, ku tha se prokuroria po kërkon të heqë fajin nga vetja dhe se këta arrin ta kuptojë çdo njeri që ka logjik. Haradinaj akuzoi dhomat e specializuara se janë të korruptuara. Haradinaj tha para trupit gjykues se prokuroria po mundohet që të njollos luftën e UÇK-s dhe të luftëtarëve të saj. Një pyetje $1 milion, kështu e quan diplomati dhe analisti Shaban Murati pyetjen që ngrese si shpjegohet që në Shqipëri gjatë 30 viteve të tranzicionit demokratik nuk është kapur dhe dënuar as edhe një spion serb dhe grek, dhe as në Kosovë që nga vitin 99 i çlirimit dhe që nga vitin 2008 i pavarësisë nuk është kapur dhe dënuar as edhe një spion serb. Dy mundësi janë, thot Murati, ose Serbia dhe Greqia janë penduar dhe kanë hequr dorë tërësisht dhe përfundimisht nga veprimtaria gjendurore në Shqipëri dhe në Kosovë. Në ditën e dytë të vizitës në Shqipëri, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani u takua sot me kreun demokrat Lulzim Basha, me të cilin mbajti edhe një konferencë të përbashkët për shtyp. Osmani ri përsëriti thirrjen ndaj Tiranës zyrtare që Shqipëria të dënojë me rezolut genocidin serb ndaj shqiptarëve dhe Kosovës. Nga Basha, Osmani mori premtimin dhe zotimin se kur të vinë në pushtet, do të heqë traun e rrugës së kombit, barierat ekonomike mes dy vendeve, si edhe do të votojnë në parlament ligjin për genocidin serb. Grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje ka protestuar sot në sallën e parlamentit kundër prezencës së zëvendës kryeministrit Driton Selmanaj. Deputetët e Vetëvendosjes kanë krijuar rrëmuj në seancë, çka bëri që kjo e fundit të ndërpriste punimet. Deputetët e Vetëvendosjes kishin paralajmëruar më herët se nuk do të lejonin vazhdimin e asnjë seance ku i pranishëm do të ishte zëvendës kryeministrit Driton Selmanaj, pasi i vlerësojnë fyese deklaratat e tij për të paqeturit. Partia Demokratike e Kosovës thotë se po punon për rrëzimin e qeverisë së Hoxhit dhe se do të bëjë gjithçka për shpërndarjen e parlamentit. PDK vlerëson se është koha e duhur për zgjedhje të reja. Deputeti Ablerad Tahiri, pas ndërprerjes së seancës së sotme plenare, tha se edhe kjo maskarad në parlament është si pasojë mashtrimit nga LVV dhe LDK, sa i takon mocionit mosbesimit. Tahiri tha se nuk është i mjaftueshëm vetëm bashkimi me Vetëvendosjen, por do të flasin edhe me partitë e tjera.
Pasi kryeministri Hoti kërkoi shkarkimin e kreut të AKI-s, presidentja në detyrë Vjosa Osmani ka prerë një tjetër kokë si përgjegjëse për grabitjen e kasafortës presidencës pak javë më parë. Osmani ka shkarkuar nga detyra sekretarin e përgjithshëm të presidencës Driton Gashin me dyshimin për shkelje të rënda. Para se të ushtronte këtë detyrë, Driton Gashi ka qenë shefi i AKI-s. Gashi deklaron se nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen ku u grabit kasaforta e presidencës. Sot u gjetën mbetje mortore të dy personave në Kosovë. Një rast u gjet në varrezat e komunës Ravecit, ndërsa tjetri në varrezat e lagjes Tuzuz në Prizren. Ekipi i Institutit të Mjekësisë Ligjore tha se mbetjet mortore janë dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për analiza. Valon Hyseni nga Instituti i Mjekësisë Ligjore tha se trupat e gjetur janë varrosur nga forcat serbe gjatë kohës së luftës në Kosovë. Arsim Gërxhalliu, drejtori i institutit, tha se gërmimet kanë nisur pas disa informacioneve dhe urdhëresës nga autoritetet e sistemit të drejtësisë. Kosova mbetet thuajse në të njëjtat shifra, gjatë 24 orëve të fundit konfirmohen 7 viktima dhe 385 raste të reja me COVID-19. Numri total i rasteve pozitive ka shkuar në 28.337, 1.240 viktima, 35.790 të shëruar, ndërsa mbeten ende aktive 11.307 raste. Ministri i Shëndetësisë lajmëroi se Kosova nuk do i lehtësojë masat kufizuese, edhe pse disa komuna kanë dalë tashmë nga zona e kuqe e rrezikshmërisë.